Por si paraqitet aktualisht situata në tre komunat ku ka patur tensione gjatë kësaj jave në veri të Kosovës, un kam në komunikim të drejtë për drejtë nga komuna e Zubim Potokut gazetarin Xhemal Rexha. Xhemal, përshëndetje. Faleminderit që jeni në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Do doja fillimisht të drejtoja pyetjen e parë, si paraqitet situata pikërisht në komunën e Zubim Potokut? Më e qetë se kash nuk bëjt do të eksi hola në gjithë këtë javë të tensionuar në tri komunat veriore. Këtu në Zubin Potok duket se spaku për këtë fund javë është kthyer normaliteti. Pra për me, komuna Zubin Potokut, hyrja e ndërtesës komunaleve, si që kemi raportuar në mërë gjatë javës, këtu kishte 15-20 pjesëtarë të policisë Kosovës atë njësisë speciali që e ruanin ndërtesën, për dirisa kishte serbë në anën tjetër duke protestuar. Sot nuk ka asnjë njeri në rrugë dhe është zvogluar dukshëm prania e forcave të policisë së Kosovës tek hyrja e ndërtesës dhe praktikisht një pjesë këtu është hapur, le të themi, shihni këtë hapësirën këtu pak, ku njerëz mund të vinë, jo natyrisht qytetarët, por ndonjë zyrtar mund të hyjë, pra dhe kemi pjesëtarë të policisë së rregullt, le të themi, të Kosovës, të cilët e ruajnë ndërtesën, kështu që s'paku këtu në Zubin Potok absolutisht nuk ndodh asgjë, është gjithçka e qetë. Dhe kjo ka të bëjë me fundjavën e kësaj vale, faktin që sot nuk ata që do duhet të punonin në këtë ndërtesë, pra nuk punojnë sot sepse është fundjavë. E ngjashme paraqitet situata edhe në dy komuna tjera, në Zveçan dhe në Ljopçavish, ka pasur një numër pak më të madh të njerëzve që janë mbledhur në orët e para të mëngjesit, por edhe atje, sipas asaj që marrim vesh, pra ka fare pak njerëz në afërsi të ndërtesave të komunës dhe situata është e qetë. Edhe një herë një rikujtim, komuna e Zubin Potokut është e vetmja, e cila gjatë gjithë kohës në rend të pare ka pasur njësin speciale të policisë Kosovës, pra policinë e Kosovës që e ka ruajtur. Ndërko, në dy komunat tjera, në Zveçan dhe Zubin Potok, janë pjesëtarët e këforit të NATO-s, ata cilët janë në rendin e parë për të ruajtur këto ndërtesa komunat. Çfarë pritet të ndodhë të fillim të javës, si referohem ditës së hënë, a do të ketë një rikthim të protestuesve serb për para komunave, dhe nga ana tjetër, çfarë do të ndodhë me kryetarët e komunave në tre komunat ku ka pasur edhe tensione gjatë ditëve të fundit? Tani, informacionet që kemi është që kryetari ngujuar Elia Pesavicit ka raportet të ndryshme mediale, pra që thonë që kryetari Elia Pesavicit, të cili ishte në ndërtesë në komunës që nga hëna në mëngjes, me qasë është larguar vonë mbrëm, ose e ka bërë të sot në mëngjes. Edhe kjo ka të bëjë me faktin, pra që supozohet që ka përfunduar javën e tij të punës dhe është kthyer në shtëpi, do të shohim se do ketë përpjekjet e tij për të kthyer të hënën në Lëpsavit që do ta vështirësonte shumë situatën. Ndërkohë, siç e dim, kryetarët e Zubin Potokut dhe të Zveçanit nuk janë parësytur asnjë ditë prej të premtës së kaluar, nuk kanë shkuar të hënën për shkak se këto ka tre kërkuar ambasada amerikane. Protestat me gjas, nëse nuk kanë një marrëveshje të madhe për shkak këta angazhimit të madh amerikanëve për plan gjatë fundjavës, protestat do të kthehen të hënën sepse kërkesat e serbëve janë shtuar në kuptim që ata duan që ata që janë arrestuar për dhunën e madhe që serbët kanë ushtruar në forcat e NATO-s të hënën, ata kanë kërkuar që të lirohet arrestuarit dhe kanë kërkuar që të mos ketë vjekje të tjera, pra që policia e Kosovës ka thënë që vazhdimisht po identifikon fytyra të reja të cilët kanë marrë pjesë në plagosin e 30 ushtarëve të NATO-s që atë dhe do t'i arrestojë ata. Dhe kjo do ta agravonte situatën nëse ka pra të tjera arrestime, kështu që pritet janë që të hënën në mëngjes sërish të ketë pra grumbullime të qytetarëve sa në të tëria komunat me kërkesat e njëta. Në fakt, ajo është farë kërkojnë mes tjera, pasaj është të reqja policisë Kosovës dhe duan që të hynë brenda. Pra duan që të hynë brenda të punojnë ata që janë punëtorë të këtyre komunave të shërbimit civil, duan që të hynë brenda ndërtesave dhe thonë që të kthehen në vendet e tyre të punës, por kjo natyrisht për momentin për derisa nuk kanë në marrëveshje, është absolutisht e pamundur. Zhvillime të tjera të rëndësishme në fakt pritet këtë gjatë javës së ardhshme në Kosovë dhe në Serbi. I referohem edhe investimit të ndërkombëtarëve për t'i ulur këto tensione. Javën e ardhshme Miroslav Lajçak dhe Josep Borrell pritet që të vizitojnë dy kryeqytetet, atë serb dhe kryeqytetin e Kosovës Prishtinën. Cilat janë detajet që ke mësuar Xhemal nga kjo vizit? Kur pritet jenë ata në Prishtinë dhe më pas në Beograd? Dhe kë do të takojnë? Në fakt, Lajçak do të jetë me zotin Escobar, të dërguar në Shtetet Bashkuara të Amerikës për Ballkanin, parëndimor që do të vitë të hënën në Prishtinë kurse të martën në Beograd. Fillimisht do të takohen natyrisht me krerat e shtetit, kryeministrin Kurti dhe prezidentin Osmani, por i gjithë fokusi është tek kryeministri Kurti sepse ai është i cili jep urdhrat për policinë e Kosovës praktikisht për të ardhur në këtë pjesë të territorit të Republikës së Kosovës për të mbajtur rendin ligjin dhe për të mësuar atyre kryetarëve që të shkojnë në vendet e tyre të punës. Por menjëherë ka nisur në fakt sot në djembër
Rami, sot në mëngjes në Kosovë ka qenë edhe deputeti i Bundesagut Gjerman, Peter Bayer, i cili është një përkas i madh i Kosovës dhe të shkojë edhe në Beograd, dhe ai ka ordhur në emër të Gjermanisë për të parë mundësitë që Gjermania të përndryshë Putin e vet për të atë kaluar këtë situatë vështirë. Dhe sapo lexova një deklaratë shumë interesante të tij, Xhiolia ka thënë se ka dëgjuar në Prishtinë që kryeministri Kurti në fakt po mendon për zgjedhje të reja të jashtëzakonshme edhe në nivel parlamentar. Sepse, si që dim, kryeministri Kurti pothuajse është pajtuar tash në një seri intervista, e kemi parë kryeministrin Kurti në një tur të intervistave në mediat kryesore botërore, mbrëm ka folur për NBC News hera e parë, si një lider kosovar ose rajonal, në fakt shkon në televizionin e madh amerikan dhe ka thënë se është i hapur për zgjedhjet e reja, por që natyrisht duhet të garantohet pjesëmarrja e serbëve në mënyrë që ato të jenë të suksesshme. Kështu që nga të gjitha anët ka shtytje. Escobar dhe Leçak do të vinë për të folur me të dyja palët se si do të menaxhohet periudha ndërmjetme në fakt deri në organizimin e këtyre zgjedhjeve të reja të jashtëzakonshme, sepse ato nuk mund të mbahen shumë shpejt, por cila do të jetë rruga për të shmangur këto tensione derisa nuk do të ketë zgjedhje të reja në të cilat do të merrnin pjesë komuniteti serb. Pra i përket Kosovës të organizoj, në fakt i përket Kosovës që ta vëjë të mundur fillimisht dorëheqjen e kryetarëve të komunave aktual që janë zgjedhur më 23 prill dhe ti lëshoj rrugë organizimit të zgjedhjeve të reja, pastaj i përket Serbisë që ti bind serbët e Kosovës, listën serbët që të dalë me kandidatët e vet dhe të popullin serb të këtyre katër komunave të marrin pjesë në zgjedhje në mënyrë që ato të jetë suksesshme. Presidenti Vučić i Serbisë gjithashtu ka dhënë një intervistë gjatë mbrëm, në cilën ka thënë që gjithçka që kishin serbët e Kosovës ishte qeverisja lokale, pra që i kishin në këto katër komuna dhe ishin në gjendje të vetë qeverisë, edhe këto ua mori Kurti, kështu që ka thënë që minimumi çfarë mund të kthehet serbëve është që kryetarët pra të jenë të komunitetit. Edhe diçka të fundit përpara se të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Zubin Potoku, cili është qendrimi i opozitës. Ditën e djeshme kemi parë një seancë plenare ku fokusi padyshim ishte tek thirrja e kryeministrit Kurti për të përgjigjur të gjitha pyetjeve sa i takon situatës në veri dhe vendimit të tij për të vijuar këtë situatë dhe ndoshta për të parë ato pamje as pak edhe të leta, në fakt, përball kryetarëve të komunave që tentonin të hynin, por nga ana tjetër edhe qytetarëve serb në këto tre komuna që kanë edhe shumicën, që protestonin jashtë dhe nga ana tjetër përplasjet e këtyre të fundit me policinë e Kosovës. Përplasje shumë e fortë në Kuvendin e Kosovës dhe ndërmjet pushtetit dhe opozitës, kryeministri Kurti ka marrë kohën të përgjigjet të gjitha pyetjeve të deputetëve, por përplasjet më të mëdha ka pas me tre liderët e opozitës, me kryetarin e PDK-s Memi Krasniqi, me atë të LDK-s Primera Besiku dhe kryetarin e AK-s Ramush Haradinaj. Zoti Haradinaj në fakt ishte i vetmi që jepte për kraj zotit Kurti në përpjekjet e tij për të arritur marrëveshjen me Serbinë atë çeverin në Bruksel dhe pastaj në Orë, kurse dy liderët më të mëdhenj të opozitës, zoti Abdiqiku dhe zoti Krasniqi, kanë qenë kritik për kryeministrin Kurtit që prej marrëveshjes së Brukselit, duke thënë që ai hoqi dorë nga suvereniteti dhe po u jep në fakt serbe më shumë se sa asociacioni komunal serbe, ju jep një autonomi më të zeruar. Dhe në këtë ton ishin edhe përplasjet e ditës së djeshme. Kryeministri Kurti dha një sër emrash për të cilët ai thotë se organet e sigurisë Kosovës i kanë identifikuar se organizator të grupeve kriminale në veri, që ka sulmuar kforin dhe që ka sulmuar gazetarët në fakt më shumë se 20 raste në këto 5 ditë të sulmuar ndaj gazetarëve dhe kanë sulmuar edhe dy të rinj të Azam Mitrovicën dhe dhe opozita i kërkonte që të mos i jepte emrat në jo të mos i jepte, por që të shkonte t'i arrestonte. Dhe pastaj gjeti një moment edhe për të tallur me opozitën kryeministri Kurti kur i tha, "Më thoni, a duhet koordinim për t'i arrestuar këta kriminal në veri apo jo?" Sepse e kishte pra tek ideja që opozita po e akuzon Kurtin që nuk ka koordinim me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me faktorin ndërkombëtar dhe po e largon aliatin kryesor të Kosovës. Dhe zoti Kurti pyeti për t'i arrestuar, nën kuptimi ishte a duhet të koordinohem me ambasadorin amerikan, a duhet të koordinohem me Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse unë shkoj e arrestoj, por ju më tregoni se si ta bëj këtë. Dhe në këtë ton ishin pra të gjitha debatet e forta. Në fakt, duke marrë parasysh se sa e vështirë ishte situata në këtë pjesë të Kosovës në këto 5 ditë, debati shpesh duke jo serioz në Kuvendin e Kosovës me batutat që deputetët bënin ndonjëherë me kryeministrin Kurti, por gjithsesi skena politike e ndarve është e vërtet, pra ajo çfarë thotë zoti Bayer që mbase kryeministri Kurti mund të kërkojë një legitimitet të ri më vonë gjatë këtij viti edhe në zgjedhje parlamentare duke marrë parasysh pra këtë kundërshtim të madh që ka me opozitën edhe faktin që nuk është krejtësisht në linjë me gjithë faktorin ndërkombëtar për atë çfarë po ndodh. Xhemal, të falenderoj shumë për gjitha informacionet e detajuara që përcolle në këtë komunikim të drejtë për drejtë nga Zubin Potoku. Uroj punë të mbarë. Faleminderit.